Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Sundimi i ligjit për çdo vend është një nga segmentet kyçe dhe përparimi në këtë sferë është vendimtar. Apeluan në Shkup, ministrat e jashtëm të Vajmarit, sekretare e shtetit përgjese për Europën në Këshillin e Ministrave të Republikës së Francës, Laurence Boone, ministria për Europën dhe klimën e Republikës Federale të Gjermanisë, Anna Lirman, si dhe ministri për Bashkimin Evropian i Republikës së Polonisë, Shiman Shinvoksi Velseng, pas takimit me zëvendës kryeministrin për çështjet evropiane në Maqedoninë e Veriut, Bojan Maricic, deklaruan se çdo shtet është në lup për sistemin e drejtësisë dhe asnjëri prej tyre nuk ka trajtim të veçantë në lidhje me këtë çështje. Plani financiar për mbështetjen e Bashkimit Evropian për Ballkanin perëndimor ishte në fokus të takimit të kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama me liderët e rajonit dhe me pranitë të komisionerit për zgjerimin Oliver Varheli mbajtur në Tiranë. Në këtë tryezë mungonte vetëm Kosova, ku kryeministri Albin Kurti zgjodhi të ishte i pranishëm në një simpozium në Greqi. Në përfundim të tryezës, shefi i qeverisë shqiptare prezantoi dhe çështjet e diskutuara në takim. Paralelisht me curinë e procesit të negociatave, të kemi një mbështetje ekstra financiare dhe ekonomike për vendet e Ballkanit Perëndimor. Kjo është diçka që ka filluar të formësohet dhe një plan i ri mbështetje ekonomike, financiare dhe ekonomike për Ballkanin Perëndimor është duke u përgatitur dhe për këtë ne ishim sot me komisionerin. Në konferencën për shtyp për gazetarët nuk munguan dhe pyetjet për mungesën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ishin të gjithë ftuar dhe kush deshi erdhi, kush smundi erdhi. Procesi i Berlinit u ndërmor në 2014 me nismën e ish kancelares gjermane Angela Merkel, me qëllim të lidhjes dhe integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor përpara se ato të antarësohen në Bashkimin Evropian. Edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës është treguar kritike ndaj qëndrimit të kryeministrit Kurti mbi takimin jo formal të thirrur nga kryeministri Edi Rama. Për kreun e grupit parlamentar të Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, kjo nuk është një logjik shtetëformuese. Që edhe në takimin rajonal në Tiranë, qeveria e Kosovës nuk e përfaqësohet me kryeministrin, ndërsa detyrohet organizatorin këtë rast, qeveria e Shqipërisë, të ndalojë një zyrtar shtetit. Ai nitu e pa ku ke marrë. Nuk po flas për njohje, nuk po flas për ndonjë ngjarje që 30 e moni men një konferencë ndërkombëtare që ne e kemi bërë për një temë. Gjatë gjithë kohës kemi punu me çu porositë gabueshme, që ky është niveli i konfliktit, që jemi para eskalimit në luftë dhe që tensionet në veri, jo vetëm që e prekun sigurinë e vendit, po e prekun edhe sigurinë geostrategjike të kontinentit evropian, mirë po edhe më gjatë. Opozita në Shqipëri kërkon interpelancë me kryeministin Edi Rama. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se në më shumë se një rast organet e drejtësisë kanë konstatuar se të tre procedurat e Komisionit të Partneritetit Publik-Privat janë kryer në shkelje të ligjit, duke shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm të konsiderueshëm financiar. Kërkesa për interpelancë është drejtuar ndaj kryeministrit Edi Rama dhe është detyrimi i tij të paraqitet në parlament për zhvilluar interpelancën. Ne nuk kemi kërkuar interpelancë me hije të Edi Ramës. Ajo aferë është aferë personale e tij. Pagesa që bëhen sot nga buxheti i shtetit janë pagesa që mund të ndalen vetëm me urdhër të Edi Ramës. Në lidhje me ligjin për legalizimin e kanabisit për çështjet mjekësore, Gazmend Bardhi thotë se miratimi i tij është bërë në shkelje të rregullores. Sipas tij, ky ligj është kërkuar nga grupet kriminale pas marrëveshjes që kanë bërë me Edi Ramën në zgjedhjet e 14 majit. Ligji për kanabisin nuk është kërkesë e qytetarëve shqiptar, është kërkesë e grupeve kriminale sipas një marrëveshje të posaçme që Edi Rama ka bërë me një kategori prej tyre në raport me zgjedhjet e 14 maj. Ishte sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Bota. Britania vijon të ushtroj presionin financiar mbi Rusin. Sekretari i jashtëm britanik, James Cleverly, njoftoi për 14 sankcione të reja në përgjigje të përpjekjeve të Rusisë për të shkatruar identitetin kombëtar të Ukrainës. 11 nga individët e sankcionuar janë përfshirë në dëbimin e detyruar të fëmijëve Ukrainës në Rusi. Të penalizuar janë komisionerja për të drejtat të fëmijëve në rajonin e Moskës, Ksenia Mishonova, dhe ministri rus i arsimit, Sergei Kravtsov, si dhe ministra ruse e kulturës, Olga Lubimova. Kjo e fundit është në listë për përdorimin e pozicionit të saj për të mbështetur politikat e dëmshme anti-ukrainase të shtetit rus. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.